kaq të ligjit dhe nuk bën der njeriu kur vjen as ministri as drejtori i përgjithshëm i policisë, në një që nuk ka ardhur ka shkelur ligjin dhe i shefu janë sot, nuk janë aty ave. Kanë ik shpejt e shpejt. Dhe duke u nisur nga kjo, pa diskutim që në ato që lexoi ministri në këndvështrimin tim, e vërtet ishte fjalia që tha që nuk jam i kënaqur me punën e Taulant Ballës, Bledar Çuçit apo Fazi Xhafës. Pra, që nuk jeni i kënaqur, keni drejt, se gjithë Shqipëria është e pa kënaqur. Po dëgjojeni pra mos, se keni mendjen se si ta mbroni, po dëgjojeni një herë, se e tha gjatë fjalës vet. Kështu që mua më vjen mirë që ministri e nis duke sulmuar dhe duke na konfirmuar të gjithë atë që kemi thënë ne në këto vite. Pra vet ministri i ri i brendshëm thot që jam i pak kënaqur me punën e policisë. Ju që jeni deputet Partisë Socialiste, por çka keni këtu shqetësim? Çfarë mbroni kur vet ministri thot jam i pak kënaqur? Po ja po prit këtu do vi se pyetja është edhe kjo. Meqense është i pak kënaqur, tek cila pjesë është më shumë i pak kënaqur? Tek mos arrestimi i krerëve të grupeve kriminale, tek dekonspirimi i operacioneve, tek përfshirja e krerëve të lartë policisë shtetit në trafiqe të ndryshme apo në lecim të grupeve kriminale, tek mos funksionimi i ndimës për punojësit e thjesht policisë duke ju dhënë triska, si në kohën e Partisë Punës, se e keni dhe ju tani, keni nxjerrë një udhëzim tjetër me drejtorin e komanduar. A do ju jepni pagesat që meritojnë punojësit e thjesht policisë shtetit, apo do jepni triska për të bërë nder kuçis një orizë dhe miell? A do keni në një, ku jeni pak kënaqur tjetër, tek pagat e policisë shtetit, do keni ju mundësi, apo e keni kapacitetin për të shtyrë që të rriten pagat, që cilni prap për rritje? Se dakord që jeni pak kënaqur të këto dhe më vjen mirë. Tani thatë që pak më përpara në një deklaratë publike, kur keni dalë nga ministria, thatë kundër të ne asaj që thatë këto. Na thatë ne, si deputet Komisionit Sigurisë dhe publikut, që ka një ligj dhe nuk quhet kupol. Po, ligjërisht nuk quhet kupol. Po, kur ke strukturën më të lartë policisë shtetit, që i shërben mafia, se shkupol mafia, nuk është më strukturë drejtorie. Dhe në këtë kuptim, a mund na thoni ju sa e kanë plotësuar prej punojnësve të policisë shtetit një udhëzim apo urdhër të ministrit të brendshëm që tentonte që policët vetë të tregonin, që punojësit e policisë shtetit tregonin, a kishin përdorur aplikacione Sky apo Encro. Pra, e para, e dyta, thatë në deklarat që do të ketë një generator e drejtusesh. Pra, praktikisht ju i pas keni caktuar këtë periudhën që nuk keni dalë në publik drejtuset. Pra, qa vlerë ka ligjë tani? Ne kemi kaluar një ligjë këtu, ka ardhish ministri, se e njëta qeveri. Sa herë vjen ministër, sjell nga një ligj të ri, ju thatë, nuk ka rëndësi ligji, edhe të vërtetën keni thënë, se këtu unë ju vlerësoj për sinqeritetin. Keni thënë të vërtetën, do ketë një generator e drejtusish se ne i emrojmë. Pra ligji, gjasme me aplikim, se e përqa sjell ligji me aplikim, të sjell nga Karagjoz TikToku, se që të ledzoje, brëndaj thamë mos e ledzoje ato se do nëzirë është që ke njërës kërkimi, ke aplikant për drejtorët për gjishën policisë shtetit. Pra, nuk e gjeni do t'ju me thuaj se 12.000 punonjës atë personin që është kërkim, vjen ju gjeni aji dhe thot do bëm drejtori për gjithë me policisë shtetit. Thirenit pak të japin intervjisë që ta arrestone se e keni në kërkim, se e një bërë gazi botës, jo vetëm tu, po nuk ndodhë vendet më, në vendet e botës tret nuk ndodhë kja. Pra ku e dini ju, minister, zoti minister, është pyetja e drejt për drejt që do të ketë një generatë të re të drejtuesve të policisë shtetit, kur aplikimet për drejtorin